Fifi! Do të bëjë dhurat i makinë. Por, sa po të fejosh? Okej, qëtëso, keko, mësi e vogël, e vogël. Atëherë, do të ftoj një mikun tim, është një producent i suksesshëm nga një televizion konkurent, a i më urren, edhe këte e ka treguar jo pak herë, por erë në fundit e bëri këshu. Që lanë nëmë, dhe me thënë, bashme atë Arbana Osmanin. Më krahasuan mua, unë i kisha përnderë, po nuk e di pse njerëzit u mërzitën, më krahasuan mua me një televizion tjetër, dytësor. E shënë si ka? Vjenë sepse ka hedhur në YouTube një këngë të fundit, që fletë për një telefon të lodhur, celular të lodhur. Zënë e zotrinë një prisni, Turjan Jusko! Dhe ja ku po të vjen... Urdroni, pini. Që të parë është i legët. Po jo unë, televizion, i merë Sandri. I merë Sandri. Shikon, në fakt, jemë keset të vëtë i mishi. Këte e merë Sandri. Jo tretësor, po që, underground farë. Dijë gjë, këte e merë Sandri, këte e marë unë. Kështu që pinga kanaqë. Dhe që më mirë Sandri se sa tjere. Po si mërë... E, po si mërë bërë... I bërë i like ati postimit që shante emisionin timu, se kuptoj. Dhe më thënë, vetëm ti dhe Fifi bëni kështu gjerash. Jo... Shiko... Duhet ta, kam përshype se... Kam përshype se duhet ta marrë si mesaj. Se dhe unë, sidomos Arbana, duham shumë. Po... Dhe më thënë, duke gjithë se të duham të mirëm edhe... Duham që ti të reflektosh. Okej. Po, më thënë drejten, unë kur digjoj një njeri që shanë në emisionin tënd, Oktapodin, po ta digjoj për shumë dikë, unë zihem. Zihesh. Po zihem, ure, zihem. Dhe më thënë, mund zihesha, sepse aji emision... është fiksit të vësh Jaku. Ja! Jemi, u barazuam një me një? U barazuam një me një? Jo, nuk jemi barazuar akoma. Sepse Haji i Sufi do mërzitet shumë. Se o është Haji i Sufi nga Lezhë, o është Sandri nga Tirana. Se s'ka. Po? Me që ti e i TV2 mishit dhe ti nuk i ha beret e darkës, bën atë emisioni që asë prime time së të kanë lënë, e kuptoj? Po, gjithë e din që Sandri është nga Tirana. Vërtete? Po. Tiron si vizit. E o miru, bëm një me një, edhe unë isha shiak TV, edhe ti të Tirana TV. Po. U pajtuam të një? U pajtuam, u barazum. Pozicioni jëtë, une, unë së të falë qimen. Po. Së ke punë ligjit ditën shëf to faqit që qajnë të? Dojnë bide si komentoj. I komentoj, i shkruan dhe vetë. Po, ne autoironia është ajo që funksionon. Kisë bëlluar në njeri nga këta këtu alketën, arditin që të shanë me nickname falsë apës? Jo, me thënë drejtën akoma. Ka një dyshim për dikë, po kam futur sa njerës për investigojnë. Kësa i mirë i stopit. Nëse është Zenelia dhe. Kësa i mirë i stopit, si për më shanë dhe një. Nuk e di. Se, ti si jasë natyri investigative. Jo, po. Ti e më jëmë se ardit, e ke mirë me gjithë. Ja, ja, një njëri që e ditë vërtetën. E ke mirë me gjithë. Ta sjaroj mjerë këtë pozicionin tënë se ka lafe, lartë e poshtë, ma gjithë. Kur delë, mua bedik e ty, ca të dinë drejtorë,
Sa të din aksioner, pronar, drejtori përgjithshëm, drejtor programacioni, çfarë jeti te vizioni? Shiko, sa din si çuni dulakërve? Turian dulaku, po. Ose i çuni i dulekërve. Shiko, tani s'kam folur asnjëherë për pjesën, domethënë e si ka nisur dhe që të dalim pasaj te përgjigja përfundimtare, flasim seriozisht. Un në Vision Plus kam shkuar 19 vjeç. Dhe isha në atë kohë me grupin Produkti 8 dhe regjizorja Suela Baku më propozoi që të bëja emisionin Kub. Ishte një emision me të rinë tip Nexti. Po. Edhe e bëja bashkë me Orin, Orilan e Bjerin dhe ishim moderator. Në atë moment tjetës un pata një dramë, domethënë më ndodhi babai më larguar nga jeta dhe pa pritur gjithçka ndryshoi kontekst, domethënë çdo gjë u bë ndryshe. Dhe un mora përgjegjësinë vllaj, domethënë burrit shtëpisë në natyrën shqiptare dhe në atë kontekst kisha ankthin e çfarë do ndodhi financiarisht. Elio ishte i vogël, mami vetëm, domethënë përveç halleve të tjera dhe atë ditë Genzulaku më thret në zyrë, domethënë basi un mbaruan ato procedurat, kaloi 40 ditë që ishin këto gjërat, më thret në zyrë dhe më thot: "Dgjoj, ti un të kam parë që ti ke talent, ti vetëm puno fort." Kujdes mos fluturom, ka thënë, mos sepse do të duan, do vi marrës mesaje, je i famshëm, je simpatik, ke talent, vetëm mos fluturo, po ti në Vision Plus nuk do kesh asnjëherë mangësi, po themi financiare për të ardhmen tënde. Dhe kjo ka qenë dita ku unë e këputa me thikë që nuk, do më thënë, që unë këtu në, të paktën, se të jetës kur si dietë, unë mund edhe t'ikin dhe një ditë nga vizionin, po them, për paktën për gjithë të vite, ajo realisht ka qenë një vend kish, xhami, vend ku falet ka qenë realisht familje. Dhe prandaj aty kam punuar me mishë e me shpirt, sepse dhe më kanë dhënë gjithë mundësinë dhe gjithë dashurinë dhe si kam falenduar ndonjëherë publikisht. Dhe gjithë familjen. Tani në gjithë të ka edhe ambicie personale që unë kam brenda këtij konteksti emocional, unë edhe kam punuar, mendoj që kam punuar shumë fort, momentalisht unë i kam provuar gjitha, kam qenë drejtori ekzekutiv i Visionit, nga tetori nuk jam më përzgjedhje personale sepse mendoj që kisha shumë kunguj bashkë, jam vetëm drejtor kreativ në Tring dhe njëkohësisht bëj dhe programet që bëj Oktapodin, apartamentin dhe Tornado me para. Po ky apartamenti je ke ikur nga nga dritarja kam ikur. Nga dritarja kam ikur. Je fut në der tani. Po tani me që ikën disa vend thashë un po ikë të bëj buj. Nuk kam ikur, mendoj që duke pasur dhe programe të tjera bëheshin shumë, domethënë duke sikur dilja un në çdo. E turi urime për këngën, është një këngë shumë e bukur. Edhe si është ke televizioni, ha? Edhe sikur të mos më pëlqente këngë, prapë do thoja që është këngë shumë e bukur. Nuk është se është një këngë shumë e bukur, është okej. Nuk mendoj që do bëjë një sukses pa parë, se me kohë që kanë ardhë, ajo është pak old school. Do vjen do njerë kur shef, se po i dalë para pri, kësaj që do them, që më ndodhë mua. Të ndodhë dhe ty që të shofësh do njerë gjërat që bënë edhe të të vitë turpë. Kam ndodhë ty shumë. Jo për këtë këngë, kjo këngë është profesional. Ka ndodhur disa herë. Po kur e ke thënë atëherë atë fluturor shqipe. Ajo ka qen 50 gun tën, e ka bërë the game para është për ata që marrin vesh nga hip-hopi. Nuk... E di, po kjo shpreha. Kjo është. Më fal, po i ke kënduar teftës me shalqinje veshur si femër me verën në plazhë më bon. Po s'ka ardhur turpan. Po. Ore, kam i pyetje se un vetëm çunit do i them, si do ja shpjegosh çunit kur jo elit, kur të rritet, kur çofi. Kam ngjarje më dramatike se ajo në jetë. E di që ke. Kam fjet me Piro Çakon. Çfarë mund ndodhi më keq se kaç? Po kjo, si do i thosh çunit tat? Ka qen babi nga Berati. Babi çka? Okej. Shime, ti e di, ti e di, Sara ki kena pime atë këngë. Ku e lamë? E lamë ke kjo kënga. Ke kënga. Do të shpjegoj, të flas pak shkurt për këngën. Ç'ne kjo këngë me celularin, do të thënë, me Nokia. Se mbas asaj, vjen, e di. Se unë s'jam as duhek shume, jam i korrekt. Nese, më mirë. Jo, nuk them që. Më mirë. Se sa urdhro. Atere,
Unë nuk jam, domethënë, vitin e kaluar në kuadër të Octapodit, unë nisa një Octo Project quhet ky, janë 8 këngë me 8 dimensione të ndryshme. Do bësh 8 këngë me ë? Jam bër. Pa. Ke bë ë? Pa. Kjo s'kishte a. Edhe në këtë kontekst është era e fundit, besoj që do të po e bëj thjesht për çefin tim dhe atyre njerëzve të pak, shumë nuk ka rëndësi fare që në një farë mënyrë vlerësojmë tekstin. Domethënë do fokusohem shumë te teksti. Unë nuk se jam në një repist. Po ky kanuni ç'ishte ky? Kanuni është turko-hollandez. E kam zbuluar. Po ku e gjetë më burr? Nëpërmjet vllajit Jon Tarifës, është këngëtari jeton në Hollanda ai, Shuri Enedës, si gjeta lidhet atyre dhe e gjeta dhe ai djali është super vokal. Kështu që po thoja edhe në kuadër të kësaj Nokia është thjesht një mënyrë për të shprehur për herë të fundit në muzikë. Ja, po dëgjoja këngën edhe teksti thotë çdo gjë nisi nga një Nokia në sirtar. Vetëm ty vllat kam dëgjuar që e mban celularin në sirtar. Si e hap sirtarin, fut celularin, pastaj flet gjumë. E fut celularin në sirtar, më kush çdo natë mund të na havin sirtarin. Ke frikë se lexon në orientën ndonjë gjë? Po jo, po vin mesazhet. Jalla, shkruan ta Rama Berisha në kontakt. Si t'ja bëjmë saj, si t'ja bëjmë asaj. Si është ajo kur ti thua e për e një kafe e përzier, një kakao e përzier, kthej këtë se duket ama kafe dhe s'kan pagu këta. Si është teksti, ma thujnë qik teksti në tutëm? Cire pjesë, a jam kurios, mis Nokia, një e i si unë, a e di qëfar do, apo qëfar vrenu shumë, a e di e i që ty të përqen kakao me pak sheqer, të razuar veç 3 herë. Veç një herë? Veç një herë, se majmë nësës. Ora, është një herë. Një herë, veç një herë. Që din këta më në njësë të teksin. Kujdes pak reklamën e klanit këtu, ke sheqeri. Me që unë jam televizion tjetër. Erë më duke si Gjebrea, më mërë ca forma të që ditë, e kam nga pëndyshi. Jo, rëndësi kam mos dukem si Alketa. E, po mirë, si mund tjetë kjo femër, që mund me dë në fund, të jetë kjo femër. Si mund të jetë kjo femër? Që e përzien veç një herë, do më ne, edhe sheqerin, edhe e përzien veç një herë këshu. Jo, bëjt, do të të. Po pra ja. Është helmë, po të apesh. Me vërde? Po si mund të përzish vetëm kërë? Unë spi, asë kafe, asë kakao. Ha, njerë. Trazuar veç një herë. Op, edhe e pipa saj. Përzijene, jo vla, përzijene. Që dje është, kemre që diqë me që nga. Përzijene. Se kësha marrë në të kontest. Pavarësi se ti bën rrimën hip-hop, në tekstet të tua nuk shef as makina, as varse, as prostituta, as këshu, ashash e gjera. Shkon kjo? E para njerë, është soft t'i pare mbje. është i sesi me kënu, për shëmbull, këngë, po themi, tropojane, pa daule, pa qift. Jo, nuk është e vërtet, ka shumë, përgjithsisht ka dhe, ne edhe me grupin, se unë të njëjtin logik, R&B, është një logik R&B pop, ku pasaj ka dhe një gjë tjetër. Unë nuk jam rritur në atë realitet që nuk kam atë dimension dhe mbizitas nuk mendoj që të këndoj në atë formë, nuk jam mund po të bëj atë. Kam tentuar 2-3 herë me gjërat voglat me grupin, po tek se prap, pa shkuar, nuk mund të athem dot, sepse kam dhe një statur timen, plus e nuk e bëj dot aqë mirë, dhe më thënë, realisht, për shumë mua më përqen shumë noizi, në stilin e si bëna i hip-hop, është cool, dhe më thënë, realisht mendoj, dhe i shkon gjithë shka, dhe ajo jeta me 30 vetë, më dhënë, gjithë ajo loj forme jetese, është aji. Më thënë, unë nuk dua, unë kam tjera sunime, dhe nuk është e dita bëjmë. Nuk të shkon asë me karakterin që të... Asë me suratën, më që... Që të promovosh gangsta style. Nusë, unë ka bëjë emisione për fëmijë, emisione... Tani... Mua më duan gratë. Nënat shqiptare më duan. Nënat duan arditin. Nënat duan arditin për vetë, po për dhëndër duan mua.
Dhe më thënë, në ditin këshu për dëndër, generata tjetër. Po mu për, kurse mua më duan për burë motre. Shiko, ti të duan sponsor dhe për me... Mire thashtë? Me grupin... Rofsh. Me grupin do... Pse unë dati, pse mbyllët grupin? Se kemi mbyllur asë një grupin. Sigur tisë dyqan grupin, pse mbyllët grupin. Do bërë ndoj bashkëpunim apo në kjullën gratë tani? Jo më gratë. Jemi bërë me kalamaj, me gjera. Unë jam vetëm pa kalamaj. Ata, tjerët, ata. Unë jam pa kalamaj, do bëjë dhe unë. Jo, gratë, shuqyrë zotit, me njëra tjetën shkojnë shumë mirë. Problemi jam burat në kohët e sotme. A shumë, ha? Jo të ne. Nuk është se ju kanë fut gratë në shërë. Ja, ja, kemi fut në gratë në shërë. Jo, se të shaka, grupin asë nuk është ndarë, asë nuk dëndajet. Albani, Fabi bënd disa gjera paralel, punon në vizion mere dhe me ndryqimi, ka sisteme të fornisë e gjerat. Albani vazhdojnë me studion dhe bënd produksione shumë të mira. Ajo e fundit e Florina Zifit për shumë dhe është një mrekulli. Do bëjmë dhe diçka të fundit bashkë me grupin. Është thjesht çështje se dhe unë këngët i bëra rastisht dhe i bëra dhe me bekimin e çunave, nuk është se i bëra. Në sensin nuk ka ndarje apo kështu që jemi vazhdojmë mbetet po e njëjti. Jo, duke menduar që ata të dy janë bërë nënë dhe ti janë bërë baba dhe po s'ka lidhje. Thash do jo pengon që të jo, jo, jo. Domethënë i kanë ndarë oraret e dhënjes së xhirit ata. Shumë mirë. Po më urindën do bësh një këngë më vur. Do. Po, pse jo? Kështë një ide që tërë, se ke mendu në herë, të lutem. Orinda nësë nuk i përqej shumë unë si këngëtarë. Nuk i përqej, nuk... Ku që ka gusta, jo, gocë? Nuk i përqej unë shumë. Sdo që... E, mire ka, se nuk e se janë... Të me fuqin e kam të tekzë me thonë drejse, e repis... Ajde më, normal, nuk e se janë në i... Përveç Orindës... Po, besoj që do e bëjmë një këngë ndoshta njerë me Orindën, po do e po të pranoj Orindën. Përveç Orindës, do njëri tjetër... Njetë. Po, kendo një të dashur tjetër? Jo, për momentin jo. Tani, me Orindën, besoj, e din gjithë prej shekuish që ti dhe Orinda jeni bashkë. Po, do martohemi këtë vitë, s'ka më surprizë. Sa nëna janë mëzitur për të që kanë marrë vesh, që ti do martohesh me Orindën. Sa ëndra vjera shuthyen, u shuan, u donin një kitë ishe dhëndri i gocës, buri i gocës tyre. Në fakt, nuk e di sa, po një, dy, tre, katër, se di, e di vetë nënat, ti përshëndes gjithë nënat, kam një histori me një... Përshëndesim gjithë nënat që donin turin për dhëndër. Kam një histori shumë bugur, tek... Të shkolla të 11 janari, unë duke ardhur dhe më takon një grua, dhe më thënë një zonjë grua, le po themi të 60-at, këshu. Hajde këtu dha të puthë në balë, më puthi në balë, përveç balit më puthi në... Më sunmoj, le themi, dhe më thënë më sunmoj. O i mire, më baroj këto qoka, tha kur do vi unë atjeta e tornadot, marca legrë, o i mbjulli to, o re tha, ti tha duhet martohesh edhe me mbesën ti, me tha. Tha shumë, po se njo, tha, jam mërzitu shumë, tha, do martohesh me ato Orindën, e mirë është ajo, tha, si kukullë është, a po, të të kisha unë dhëndër, të e di që se bëja, tha. Ja, që të bëja? Jo, tha, e, tha, do kisht, do shkëlqente fisi, tha shumë, po, e lëm mërë tjetër, tha shumë, se për momentin e kam, jo, jo, vazhdo, tha, ke bekimi, tha, nuk mërzitet nëna, nuk u mërzit, edhe nuk jam maj mëndemi, nuk u m puthin. O, bo. E kërështë? Ka qenë... Ajo që të vinë të tala, talat e vanë, që da... Nuk e dikse, po, e kam traumë nga fëmjëria këtë, dhe unë... Prandaj rikë shutis. Njerësit, u zhjem, kur dy unë në mputh qunin, ka qavit kryq, këtu. Ikë. Këtu. E me se e bën nga dashuria. Jo, jo, e kam traumë nga fëmjëria, kam pas një komshi, edhe kryesisht gjithë shok të këtyre... Shok të babi, të mami, dhe të kapnin këshu. Po... U është, ba e ta bëj unë atë tipin, me se e di dhe unë, ma kam bërë dhe mua. E ta bëj një... Ja ta kalosh frikër, ja ta kalosh... Ajë ta bëj, ajë së të puthjo, së puthjo. Nuk më puthjo. Po jo, të bëj vetëm një gjestë, të lune. U të shuogër, të shuogër. Kjo është? A, është kjo? Jo, nuk është kjo. Jo, mos do të kisë një kodë, se është i vizionit. Mos e vindet e vizionit, da bëha. Jo, ta bënin këshu, dhe kur ajt vindet të të puthe, nuk të puthe si, për shumë, këshu. Këshu. Nuk e ti, po më kap kamera, është kjo kamera, është kjo pyhe këshu. Po nuk e ti pëse, po vindet e kjo këshu.
E vërtetësh. E vërtetësh. E vërtetësh. Kur e kujtoj, them të... E di, mos na e kujtoj gjithë se në... Me vërtet që të fut një si lloj sekondie. Ajo një dhe kanatirja Leshit nuk kam për t'ia fal kurrë. Të ndonë freestyle me Edi? E ke boj jere freestyle. Kam bërë me noise në emision, me këngët e me këto. Edi, po si kur ne të dy tani, hajde. Mos t'i këndojmë një Nokia je, një Nokia je, një Nokia. Nokia, një Nokia. Si thuhet? Nokia. Mos t'i këndojmë një Nokia, kaq. Një Nokia. Kaq, kështu është. Një Nokia je. Po mirë, mund të rim gjithnatë. Një Nokia se. Nokias. Mos t'i këndojmë Nokias. Nokias. Po t'i fusim atë parashtesën një? Një Nokia. Nokia je. Një Nokia je. A, një Nokia je. Okej, që mos t'i këndojmë një Nokia je, po do t'i këndojmë një telefoni nga këto të zit me këto që kanë qenë atere. Me qa teksi? Atere, teksin që kemi zgjedhur është një super teks që këta, unë se kuptoj, e kanë ndarë teksin në dy, nuk mund të printoni do të njëzin teks në një letër? Si kam mundësi, kam një staf që më banë shumë, do në organizimin e kam shumë që organizuar. E, po, kush e di, ku kam dashër punojnë më tjetër më para. Do të ambash shumë. Ja, ku e ke? E so që dorë nga këto improvizime. Kjo është teksi? Kjo është teksi im. O, kjo është teksi jot. Êshtë kënga e grupit FreeMC? FreeMC. FreeMC. Aksidenti, aksidenti zi. Kjo fatmisi që ndodhi. Mercedes-i zi. Kënga është Mercedes-i zi. Karamboli. Karamboli. Kënga është kjo fatkesi që ndodhi na bashkoj. Ma jep mikrofon mu. Nani, nananoni. Êshtë realisht improvizim kjo. Po. Uh-huh, yeah, karamboli, yeah, telefoni zi, o telefon, Erman mama maqi, yeah, u nisëm e nga shpia në Tiranë e vërë të shkuar, ishim të gëzuar, ne ishim të gëzuar, nuk e dinim se nga shpri se jo nuk dinim asgjë, nuk dinim se kjo dit ishte i zezë për ne, dollëm njën nga rruga telefonin e zi, të gjithë mori jeta mori qyrën e di, policia, ambulanca erdhën gjithë nga ty. Ishte të veshme se si dolli nuk e di. Jo nuk e të kur, jo nuk e se me shpeci. Për tonë kur është e shkrua nuk e ndalë në dasi. Ti qoha pak doktora që po flisin aty. Nuk flisin për të kadët, po flisin veç për ty. Dua ti pyes, po nuk unem tani. Nuk di se kush poron, kush ka vlegur nuk e di. Përse o sot i mam, përse nuk më leti. Të flia edhe unë, bashkë me shokët e mirë. Kjo fatkesi që ndodhi, na bashkoj, shokën na i mori, i largoj, ga larga ta nashoj, dhe kërkoj, në zemrën e di kemi, ti kujtoj, atje i priste të vekja, shokën na i mori, larga jeta gjithmonë do donin shokën por bashkuar por ëndrat tona mbetën të përgjysmuar ky telefon i zi. Yeah! Refren ishe fantastik. Dje keq. Ishe fantastik. Dje keq, kur këto freestylera t'i qajon. I qante. Gëzuar. Ore, ky kush ma? Emisioni Tornado, me gjimënia u jep një leket, apo është kotë falso? Jo. Apo mos ja fut kotë? Po, vërtet. Me vërtet kështu? Edhe duat se aroj prap për t'i 1 milion të njerë, blien ato biletat, gërvishen tre logo Vision Plus, dhe vjen e emision. Se më pjusin mua turi kur do na fusës, nuk kam gjendore. Kemi përgatit një insert që Sony e ka përgatit me shumë dashuri për një përshëndetje për emisionin tëndë. Për Oktapodin? Për Oktapodin. E ndjekim.
poshë çik se. Se po ç. Jemi tek të vogël. Po shikoj tani, po sterma e vizionit topis të vjen, do ngjitesh vetëm me çaj. Çfarë thotë ka klani pafund? Kishte bërë intervistë vetes. Ka klani pafund, ftoi i ditë Arjan Çanin, i ditë Alketën, edhe u kry. Ditën tjetër prapë Arjan Çanin. Vetë Fevziu. Okej. Tani, ti dhe sa mirë me Gentin. Ore për atë punë kemi më shumë nga të gjithë neve. Po jo, më jo. Se pa jo. Mirë pra. Do të bëj një pyetje shumë sinqert dhe dua një përgjigje shumë deri tani që jemi gënjeshtërt. Po. Bëhemi serioz. Bëhemi serioz. Kush mendon se është kanal më i mirë? TV Klan apo Top Channel? E rëndësishme. E lëta mirë, e vesi e bëra këtë momentin. Në klan kam ardhur. Në Top s'kam shkuar. Duhet të shkoj edhe në Top. Marrin ata. Ka i natë që si janë. Jo, jo, si janë. I natë qërë. Jo, jo, tani se ke i natët e tua ti, mos të e shukon. Unë i natë. E edhe njërë. Në klan ka marrë. Unë shumë shoku ma tjesë a këtu. Po, jo, jo, s'ke me shoka tjetë kanë arruar. Gjigjen vetja. Edhe këta vizionit kanë e shvizë, po se ditja koma. Sa të biesh nga kari e shefti pas e ku i ke shokët, po. Opo. Ke gjuna edhe ti për të larë. Jam pështru dy shefën dhe shifë. Nuk është paraja gjithë shka në këte jetë mërmali. Edhe po thoja, në klan kam ardhë, në Top s'kam shkuar. Kur shkoj edhe në Top, do bëj një analistë të mirë filtë edhe të shofë, do bëj skuotin e plot, të shojmë kush është një. Për momentin, kush pëlqen më shumë si spektatori thjesht. Po jam e. Mësak, qa shef më shumë ti? Po ta shi unë, nëse ta ndulaku shef vizionin, si ta Jurdeda. Përveç vizion plusin, qa shef më shumë më burë, mësit vërtetën? Unë shof Netflix. Do më të shofë shumë seriale. Po gjithësësi klani realisht është në televizion shumë e mirë. Netflix, mirë, falim dhe edhe morëm një kompliment. Jo, është realisht të televizion shumë. Më të treja për te shakave, të tre televizionet komtare, janë tre televizionet që në një farë mënyre kanë sjellë një revolucion në Shqipëri, në një vënd ku shumë gjera tjera të skanesur do të aqë mirë, sa mirë. Dhe për ti luftës të brëndshme prapë, ne jemi një komunitet që mirë është të kemi mendim një për njëri tjetër. O, këto jemi, këto jemi, këto jemi, këto rëtullohet, këto rëtullohet. A të mungon në ajo kohë kur ishe thjesht një copë prezentus? Një bugur. Në fakt, s'kam qenë asë njerë, s'kam qenë asë njerë thjesht njerë malë mamaqë kështu i rëndomt. Sepse kam qenë gjithmonë producent, në i farë mirë autor, përse përfërja producent është për më komplekse, kam qenë gjithmonë autor i shfaqe me edhe. Një arsye ndërkryesore që nuk kam, edhe kur kanë ardhë oferta shumë joshëse, që nuk kam lëvizur është, përveç atyre që thash lidhjes emocionale, ka qenë dhe fakti që kam pasur liri në një moshë shumë të vogël, që nga prallë me mbret, ka qenë një emision fëmijësh, që unë kam qenë autor vetë, dhe është për, do me ti e ditë gjithë të drejtosh vetë, në një moshë të vogël, është shumë përgjësi e madhe që mendoj që nuk do ma linin në dokun tjetër përveç se në vizion, kështu që nuk kam qenë asë njerë thjeshtë një njeri që del para kamrave, atë do isha i lumë tërtisha, se ajo është punë shumë e thjeshtë. Dalë është thjeshtë para kamrave, po të dalë është para kamrave, me mundjen braba kamrave është gogja e komplikuar. I know. Po në gjimnasë ke qenë kështu kreativ që atere... I organizohen njerëzit? Vitin e parë e kam bërë në Berat, në te Babdut Karbunara. Kam qenë zënë gogja i mirë me mësime, do të ka pas dy dimensione, sepse babi do në të se zbënë, bëja 3-4 kurse gjuhëve tuaj, anglisht, frëngjisht, rumanisht, italisht, dhe më thënë ishta këshu. Por, ndërkohë, nuk doja që të bëhesha tip, bëja boks, isha servitesha për boks, nuk doja të bëhesha këshu tip sekjone nga këta që mësojnë, edhe i ruaja, po kur ikëm pritër të edhe më për para në Tiran, rëshkiti këmba dhe ata më thënë, do vishë se zbën në Tiran dhe ti, dhe unë shkojnë Petronin. Tani, në Petronin, perceptimi ishte duke të djallë provincia, provincial me ide në Beratit, thashtu në atje duhet Tiran, së takshu, duhet të vësh pak autoritet, edhe më baje unë së baje kura zingjira, su i kam bezdi se kam dhe alergji, më baje një zingjir floririt të madhe, dhe këshim gjetur atë, nuk e di akshma, këshim të kushurin, për të dukur si më i fort, erdhen të sa kushurin që më erë një nga klasa, që ku është e i Beratit ka arë, për të reguar që ky është i mbrojtur në i famë në kotë fara, e klasa i me ishën shumë njërës mirë gjithë, ne, se më vonë njova, dhe në gjimnazë unë kam një histori shumë të bukur me Almën, zyshën e kimis, Alma ka qënë zyshën e kimis, dhe thoni që ishte shumë e rept. Edhe këta të klasës, si skutha, tani, pasaj u bën shok të mi, meni sekretarin e telefonit Almës, dhe e mbyllnin, në shpi,
ajo ishte me një shpinë almës. Ai vjen sekretaria. Edhe i thosha un çapo ç'a bëni? Edhe na foli, na foli. Edhe unë marr dhe shaj. Sa bukur. Pse nuk bekove? Po sepse diçka atë ndjeja që ata donin ti bënin diku diçka. Nuk e dija që ishte shtëpia e saj. Po, po, po. E tash ku ti thoshte atë ajo tha mua ti tha ta kishin spionu direkte ka bër ky i riu. Më thrat, më thret mua kjo, dëgjoj thot më bashkë me atë gocë që ishte. Edhe thot mua ti ke bër këtë gjë, tha mua. E ke bër? I thash unë nuk e mohoj zërimesh ai, thash. Po e pranon, po e thash, po e di që rrezikon, tha për jashtim nga shkolla, thash po s'do gjinje, e kam bërë, thash po mund, nëse vlen, thash nuk e di akujt po i flisja. Po pse të ç'bëndi thash, shanë për shtëpinë e botës? Keni të drejtë, gjysh mundi. Fika fare, tani un prisja fjalinë e famshme me prindin në takim me prindër. Takim me prindin që ishte e tmerr dhe tha po, tha do thrasësh pak prindin tha, ose ta do më tregosh kush të futi ta bësh të tha se ti numrin tim s'kishe nga e dije. Të shiit, ishte dilemë shumë e madhe. Ose tregosh shokët. Tregosh shokët. Jo për daltrim, po unë të nesme nuk i tregova shokët. Edhe vëgjesi asaj ishte një gjesi mua pasaj... Po që për e shkove i the që nuk... Unë i thash, unë nuk i tregoj shokët, do thrasë thash babin, le të vinë, do i the mamit. Si dhe mamin, se me mamin dhe mund të reguloja, do si e prindrit thash në takime prindrit, po unë nuk i tregoj thash ata, sepse i bje që të bëhem si unë dhe unë sa ka marrë në këtë klasë edhe... Edhe ajo, prej këti gjesti, nuk e di çpati dhe ndryshoi mendim dhe tha, okej, tha, unë të kam falur, tha, vetëm nuk ndodhë më. Dhe që a ditë unë, a ishte edhe shumë simpatike, unë rashë në dashurime. A se a fotë, ka të nëzyshë në dashurime? Rashë në dashurime në zyshë në. Edhe nuk e se, nuk lija rasë pa e shfaqur, dhe në kur barova provimin e maturës edhe ja thash. Zyshë e thash, unë të dua shumë, i thash. Të dua si... Të dua shumë, i thash, unë ajo tha dhe unë turit kam gjanë, mori për qafoj. Më trajtoj si birën e saj, tani... Morit për qafoj e të vuri kokën këtu? Nuk ma vuri të gjokësi, po... Ti për morit shumë. Ishte të dua si... Unë të dua, të dua! Jo, jo, maman ka maman timun! Po, të dua si nënë, nëna zysha... Jo, jo, nuk e shash mami dytë. Ishte shumë simpatike. Por ashtë të dashuri, ore, si që binë, ka shumë njërës si... Po, ka shumë zemë si... Binë me zyshat. Ishte vërtet, po më vonë nuk thuje realisht, një respekt shumë i madh, dhe më thënë dhe, nuk thonë kota, a koha e gjimnazit është koha shumë e bukur. Pasaj unë kusajrë që shkojnë e eventet e Petronini dhe këshu, e kam pikë të dobet dhe është fantastike. Shumë interesante, dhe më thënë, ka shumë njerës që shumë zënës të vejgjil që bjen dashuri edhe me rojën e parkingut. Si shka ndodhër ty? Rojën e shkollës. Ti ke rënë mësusin e fiskulturës. Mësusin? Po, ju beracit e këtheni në e rakina, po... Që unë jam edhe, kam edhe këshu nga skrapari, delin e skrapali. Kini ju? Po, sigurisht, po jo, edhe jemi origina ndi. Se mbaj më njerë që shkuam në skrapar bashkë, mbajt më ndatere. Saraki i pima ditë. Ta tregoj shkurtës e shumë e bukur. Me Ermal me maqin, unë sa kësha vler makinën. Ermali ka një gjë këshu që, kur punon me ty të bëhen një vlezër, kur nuk punon i më, nuk kujtojt me. Po, e shtini punët, besoj që e ka dhe me këta të planit. Organizojmë një event dhe thok, do ikim tha, do bëjmë camping. Të nda njëta mordial, të nda njëta. Do ikim, digjoj histori të jadrëgoj njerëzë, do bëjmë camping, tha, është që vënd fantastik në Bogove, të shumë, do bëjmë Bogove është larë, Bogove është skrava. Dhe sa kam blerë makinë, jo mërë është rruga është truar dhe në funda e ka shtru lëse ja. Ore, thash, sa kam blerë makinë, mos më futa ndej, ishte 0-0 makina, unë nuk ishe amna i që e flipë, po sa i kështë e blerë. E kemi jetë 6 ore, 7 ore, mua më zë dhe makina, jepja vetë, daloja, vilja, jepja prapë. Po, s'kam pa njerë i që e zë, në shofer që e zë makina. U me i këtë zarë, miku shkatrova fare, edhe, tha, do flem, tha, këtu, tha, do vëm qadrat, buz lumit, do rrim deri vonë, tha, do pim raki, tha, do gatojmë këto patate dhe që, okej, do apim qadrat, po, flem në i vënd normal, mësi do flem në qadrat, se kemi, se jemi vetëm, jemi me gocat. Vjen ora 11, vjen Ermali, digjo, tha, unë do flem në makinë, tha, se ami nuk... Urdroj dhe shumë? E jo, jo, ta se s'ke kam prikami. Po në asove të tjeri këtë për ti të veçane. Po jo, da, qef kisha, da, qatërën e kam. Po qatërën e kam unë. Po qatërën e kisha. Po ishte, aty ka qenë Gent Beko për tu. Ami dhe qatra, bajtëm qatra në kur. Ka qenë Gent Beko që bëri roje, Genti dhe përshëndezit që është Kanada. Gent Beko bëri roje dherin 6 mëngjezit këndonte. Po, Genti që piju gjithë rakin. E një, se puna rakin, se më Të ajo kënga, shqipe ti e di, nga skrapari i rakim pi, dhe ku do që shkonim ne në Vlorë, në Berat, për koncerte, na vinte raki
Në vinte në një dopjër aki, e ke nga tavolina aty në formë respekti. Erdi një moment që aty më filloj ulqëra unë. Po kam një histori më të bukur me rakin. Një daje e babit, a i më merë mua dhe thot, kjo djali do bëhet burra për jo kjo. Po, do bëhet burra dhe thoshe do 50 lekësh, edhe sa erë të jip të këtut, do 50 lekësh, dorën punon dhe mulligji e kishtë dorën kaqë, se është shqipe, se kishte një dorë vetëm këtu. Edhe do 50 lek po i thoshe ti. Tau, ta kërcisë këtu, ngele ajo, harta, harta e Australis. Bëj këtu, ti jepte 50 lek, do prapë thoshe. Hajde, thoshe ta fuste nga tjetra. Cili ishte kriminal? Jo, nuk jeton më i shkreti tani, po kështu që s'kemi ç'i bëj. Edhe ky tamam ndjes pas. Edhe shiko tani historinë, ti më merr mua. Pas më merr dhe thot më do bësh, ti thot më pije, haj gëzuar me dorën, bap. Edhe më jep mu të pi kaq raki. Unë isha 10 vjeç, 11 vjeç. Prindrit nuk ishin vërtallë, se të ishin... Ke pirë 10 vjeç kaq raki? Po, kam pirë dhe unë çuditërisht e mbaj mend këtë. Ndjeva një çarje, e përsysh kur të çahet nga kaq raki, imagjinon atë mosh. Po. Edhe ai e unë vetëm unë ngriva dhe hyn mami, hajde ikim. Dhe unë i zverdhur, çka ka çuni, çka ka çuni, çka ka çuni? Qa ka quni, quni shkoj në spital, më bën ato mu që është serume, që më pastru në gjakun, se desh, po, që atere nuk pi më raki, unë rëti, alkohol minimum. Ore, po këtë është shenjën këtu, nga e keti? Po, ti e di, jeta rrugës, ke bë Street Fighter dhe ti? Po, Berat ka pas, Berat s'ka par lushnje, trinomit, po, s'ka li dhe fare. Edhe... Se dhe më kam shënja kështu, po, pa jo jo të që ka e frikshme, plak. Jo, po, edhe me gjeno, se zhe që kem bjullë, kesh kjo shenja këtu, kam bërë një aksident me makinë. A? Në kuptonjë, në Ferrari. A vdiqe? Po. A, ju jo, ti s'kem dhe kështu, ti e këtu. Jo, jo, po, e vërtet është. Ta tërgoj, do ta tërgoj, se është nuk e kam tërgu në njerë, është historie, edhe ka dhe të dhimshme, ka dhe komiken. Hajde, më tërgoj e këtu, më... Historia është e tjilë, ne vesh, në umarë Fabin unë të shpia, se Fabin nuk i jep të makines, Fabin e grupit, edhe makinja kështë e mërë një shoku, jo timen, dhe duke kaluar në të liqeni, se ande ka shpin, kaluar një matë e zezë. Dhe thot Fabi, ua, thot, unë s'besoj të këto, thot, po sot, thot, do mbaj rip sigurimi. Po lari mërë Fabi, thot që, jo, do mbaj, se imaginoj Fabi me rip sigurimi, dhe vë ripin e sigurimit, Fabi. Dhe ishte koha, kur unë sa isha filluar me orindën, edhe takoheshim jo publikisht, aj shumë publikisht, se isha jo momenti jo zdum gazetat e gjerat. Ishte bluetooth-i që kanë qenë atër. E, mirë, do ikim Vlorë, ne, ikim Vlorë, nisemi për Vlorë, mbrim në Vlorë, unë nuk pi asti gotë ver, asti gjithë se më dhim të koka. E morë dhe Fabin. Po, po, e merë. Po, Fabin që donit. E, këshim shok. Njeri u jënë, njeri mirë, Fabi e shumë komodësu. Fabi e dinte për i të dy. Po, mërë. Jo, jo, nuk e dinte, e dinte, po, në këthim orinda shtrijet mbra pas e dinte për tjetër, Fabi për para, prap me rip sigurimi. Thosh, po ti e vë në fiksove me këtë rip me sigurimi. Se që ishe një nga këto rrugët 18 milion euro që bëjnë qeverit, këtu ishte 10 vjetë para, dhe ajo rruga ishte poshtë, në fjerë, po tani është bërë rrugët drejta, jo? Kaluje poshtë, dhe, a ke parasysh, unë e mora pak drejta, nuk e pash fare, makina nuk u batua, po e eci, dum, pasa e ra, dhe nëzirë kokonu për të parë ku isha, kanar 6 metra, da, poshtë. Paniku, tani shansin për rindës ishte që ishte shtrirë dhe ratët 20 diret. Fabi ishte me rip sigurimi se dhe ishte në bërë copas, vetëm unë u bëra si qelbësirë, copë fare, nuk me... Copë pa mishin në fytyrë. Po shpëtove, apo... Jo, ti kesh shpëtu. Ka shpëtuar, edhe o, jeni mirë, si jeni mirë, bëj me dalë smëllinte, smëllinte ajo. Mërë gjanë, ke pirë kokrati. Bëj me dalë, nuk dilja dot, o Fabi dilë ti, kur gjoj një bdalë, Fabi, ranë në lutë, mirë jam, fa mirë, o Fabi, ta shkë lejmëron, le shko lejmëron në një makino për të vindë marit, se isha vërtet, shifja vetën me gjitha anës, jo, ma mërë minë, për desa që ka, keq fare, e bëf mirë, qitë dhe që pahani, shof, tani, imagino, shof një siluet, që ishte drejt, që ishte Fabi në fush, duke dalë në rrugë nacionale, dhe ishte tak, tak, duke jetë, vetëm, pup, shduket prapë, delë, ja mirë, ra prapë për jetë, po, Fabi, e ka së tijën. Ok, orinda e mirë, mirë, tha, orinda jam në Gregu, dhe në rrugë nacionale, qohem dhe unë, se si da në makina, dalim dhe në rrugë nacionale, i thashmë të gjo, juve ajde një më mbrapa, vje një fugon, më mera i fugoni. E, ishe një makinë me targa greke, nuk daloja, jo? E, ta greke të qelbur. Ba, na, na, na. Mirë. E, dhe, më mori një fugon, tani unë me mëndjen time,
e mbylla, thash unë edhe po flisa me vete. Si do vdisje? Po, në kokën time thash unë sa, shkojmë ne deri në Vlorë, Vlora do 2 orë. Gjaku vë. Harrova fjerin ush. Vore nga gjitha anët. E fillova unë, po pse o Zot ma bëre ti, mund kisha plane për jetën, si mund të gjë do të vesha. Po pse flet, ç'a thua për të shoferi? Po imagjinoj thosha unë atij shoferit, ç'a vdekje trisht me ty këtu brenda. O t'meri mall. Kurdha, legenda se po çoj unë aty bëve po ria se sa ka me ty e ka me veten. Ndërkohë bie telefoni mami. Po kjo thash tash. Alo. Sklenas me vdekje. A do vish në shtëpi tha? I thashun, po do vija, ma do vi tash. Si thashë fare? I thash, do vija, ma do vi tash. Do vi një herë mirë mbylla telefonin, fillova flisja me Zotin, me timen. Si ma bëre këtë un turian, e tip jo ëndra, jo kshu e ashtu. E nese, kur thotë ai më qetësova, burse arritë në spital. Si spitali tash? Po ja rreth 2 minuta jemi në spital Fierit. Opa, sigur mu zgjua. Po sigur, jo, do shpëtoj. Si është njeriu? Tash, si është njeriu? Një BMW përpara, fikur BMW-ja, nuk kalonim dot ne. What's mer? Ndërkohë mua aty filloi më ashtu sa yra, ja dolëm, filloi me mori po, jo mbi gjuta, ushtria dhe shoh një fytyr, ishte doktori. E mar spurdhjak më tha mua, çe ke bë copash. I thash doktor, më janë mirë se si, a më tha mua se më than del televizor, bo bosi të është bë surrati. Doktori mua, i thash mos vetëm i pyetë kam i thash para se të më fusni në operacion. A, surati, është mirë, nuk bohesh ma, qeshte. E pashe, pra, më të gjithë dura, legenda. E dhe këshu fliste, po e kështë si me këshu tipit pinxo, tipit e, unë kam gocën, tha, është shoqe Mariza ekonomit. Thashun, po jam duke vdekur, thash, më intereso për momentin, thash, po shpëtova, jo, e dha, Tamarës ati, dha, të dalin televizor, thash, shkënktare shumë e mirë, tha, po, ka ngellur këtu në fjerë, thash, më falë, thash, pas kam që mirë, Mariza? Goca me shoqa Marizës, kështë mbaru shkollën me Marizën, demek Mariza ishte bëhe famshme goca jo. E mirë, nese, zjo, fusin në narkoz mua, duke si Riza në fusin në narkoz, kur zjo e mund, mero Beshamber e grave shtatzan. Skisha. Ato realisht, bile sa një nga ato gocat ka akoma bluzën, kam një bluzën me 28, këtu e 10 vjet para, e lash atje moreja goca, ja dha shumë, i thash ma kthejrë ku ta shumë, edhe u zjova unë, shofun me robë dëshamë për femrës. Po, të shumë e vete, tha mu, mos ditë para pasyres, kjo erdi. Mirë e mo, mos u qomë, tha mu. Unë isha këshu, e tani nga ora e 4, qohem, unë shof vetën, unë fytyra i me unda këti, e vjen kjo tha, digjo tha mu, ka një problem tha me undën, qa problemi ka, kra, ma mori nga këtu, ma qoj këtu, lajvore, këshu me dorë, edhe Rambo, komplet, e nese, tani që të shtrijem, unë me dhimbje, lot në sytë, qara, më bëjnë ashtu, qetsu sa këshu, e orinda i ku për para që mos të ishte aty, dhe tani kuru, unë ndam, i thash Fabit, kujdesi thash, mos lajmërojmë policira gjëra, se nuk dua që të na bëhet publike. Po, po, dali lajmi. A, shu zjojmë unë, kur ngre kokën unë, shof, Fabin dhe 4 policë nga mbrapa. O, Fabo, i thash, e, tha, bërë autostop, tha, po më doli polica i makines. Detyrova, unë dhashe dhe deklarimin, bajnë dhe patentën, e në fakt që atere s'kam bërë më aksident, po kuptova realisht të punën e vlerës dhe jetës. Po mëra këto, të morin telefon për shumë, Genci ose në tiku shkirë. Po, po. Bënë me rakë? Po, mori Genci, du lagu, mori Genci dhe ishte shumë i ëmbël dhe tha mu, ore tha, se mos i bërë tha si Frank Riberia, tha se të nashkoj 20 euro, kosta për aksionit e të nëzirë për pare në ekran. E, si janë këta për natë e televizionëve. Edhe unë kam bërë një aksident në Kosovë, verën që kaloi, edhe doli lajmi, që unë i kësha në gjumë se psova si gjë, thjesht doli lajmi. Ta tim kush të mori Sandri, të mori Jao. Dhe më kështë marë Sandri, edhe Jao, edhe Jao mori. Po tani së të mori onë? Kush? Tani jonë së të mori? A jo. Po, ajo e topit? Jo, Asvjotës së të mori. Dhe më të dhjë qëpetët morën, edhe mori Sandri, Sandri kështë marë 30 herë. Edhe hapë, unë kësha në gjumë, alo, hënë Sandr, o më tha, je mirë. Mirë, po ishte firmos kontrata që i këshin njës punë atu me studen me gjë. Shë marë në i lek paradhenjeti? Jo, mirë i e tha, mirë. A më forë të se, zdim që të bëjmë me skenografin, tha se e kena lonë për gjysin. Isha gjithë lek të skenografin. Ka, ësë, më të kujtove një tjetër. Më të kujtove një tjetër. Dhe këto, ishim në Athin. Edhe në Athin ishin... nuk e se përthujen e këfëndicialitet, ishim në Athin dhe ishim Gimi me Nadën,
jamës, si, i Red Bullit, isha unë në rindër, ishte Vjolca Hoxha, zonja Vjolca me një zonjë tjetër nuk e di. Edhe nuk ka pasur turbullir më të keqe. Ua po të them, nuk u shkullëm kështu fare. Imagjinove, na jepi një frikë të mëshme kur u qetësua, i them unë Ogimi, Jonadës, Jonada, ha. Imagjinoje thash unë të binte ky avioni 3 ditë zije Top Channel, TV Klan, Vision Plus, Digital 3. Në një avion do mbyllesh gjithë avionet për atë. Po, fajse, unë kuptova Klani ku ishte aty. Po Ogimi, shoku, miqi, shoku i Klanit, po. Një shoku, ata shi në digital. Se besoj që do mbashin aq shumë zi. Ha? Po, do të patë një kështu speciale që në sirë do të bëjnë. Një alergjok, një alergjok. Dale, shpëtuam, shpëtuam. Hai. Okej. Jemi gati për pyetjet nga Facebooku. E, sa pyetje kanë ardhë, sidomos në Instagram, kishin ardhë shumë. Igli Sako, ishin thot... vërtet të pash, ishin vërtet shumë pyetje. Pse pyetë turin, pse le muzikën, thot, ke pas bërë këngë të bukra dhe ishe një konkurues i denjë me Free MC. Okej, okay, e sa pa e kënduam të këngën? MC e bukur kjo. Irisad Lugja, ke emision tënd dhe këndon, thot. Mos duket vetja gjithë Ermali Mamaqi. Po jo, Ermali ka fillu pas me e këto gjëra më gjënë. Së prezentoja unë. Klodia thot, kur keni ndërmend të nisni një bebe se jeni të dy shumë të mirë? Me thënë drejtën, Klodi... E para një Klodi, bebja duhet absolutisht jo, Klodi, nëse po na dëgjon, një po, sekundë. Klodi, i lutem çdo natë, po nuk do. Nuk do. Jo, e na bën, më merë njërë një Erion Velin, pasaj më merë mua. Të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, do të bëj karrierë. Po karrierë kam bërë, po dëgjotesh. Edhe, e para njërë t'i flasim po, bebe. Fol, ja, folje. Bebja, nëse në po na dëgjon, duhet se s'bën të marë sytë e orindës. Po. Definitive. Super, çdo gjë. Jo, sytë e orindës, undën time, pasaj për trutë e zjedi vetë. Më thënë, të pak të edhe tjetë e gjatë, se unë s'jam e shumë i gjatë, të orinda ka kënë gjatë, më mirë. Unë dua të bëj shumë fmi, të më thënë, orinda... Je qik vonë, plak. Jo, s'jam, s'jam. Je qik vonë, plak. Po jo, por lindin a 60 vjeqë. Shok të tuj e kanë qunin shok. Jo. Edhe, besoj që pas dasme, të më thënë, besoj që pas dasme me shpresën e Zotit, unë të dy duam është gati koha për t'indu fëmi, po. Që pasaj t'i lëmë fëmi e të luajnë bashkë, Ermali, dhe ne të pi një kafe. Po. Armando Gorovezi thot, Ermal, thoi turit, gjatë gjithë, nuk thot gjatë gjithë, mm-hmm. Po thot gjatë gjithë. Kanë probleme teksume shqiptarët me shkrimin. Vërtetës. Diksioni, gjatë gjithë kësaj karriere të gjatë dhe gjithë këtyre emisioneve që ke drejtuar dhe sa emisionet të tjerë ke ndërmend të apësh? Të apësh, si kur apëm dyqane. Ipe, ka shkrujt të apësh, jo të hapësh. Në fakt, emisionet si dyqane janë këthyë e burë. Po, hape mbyll. Hape mbyll, nxirë shit. Po, problemi është që tani se unë jam vetëm 31 vjeç, unë përgjithsisht nuk më pëlqen emisioni më i gjatë që kam drejtuar në një jetë shok tapodi. Ky më fal, apartamenti, nuk më pëlqen të ri shumë gjatë në një program. Besoj që do vazhdoj të prodhoj dhe shumë programe tjera nëse do më jepen mundësitë. Me shpresë gjithmonë. Po nga një herë më josh edhe ideja ta lë fare televizionin. Lëre më në e se na erë majtonës. Është ky që të pyetë Gersi Leka, thotë, kush është më i mirë, Albano Bogdo apo Jul Deda? Aman, thuj Egi Laknori. Albano, po pse më duket se ishte Ermal Mamaqi, se të lexova. Jo, Jul Deda. Ishte Ermal Mamaqi. Jo, jo. Okej. Dhe me qaj kamit. Mirë, kush më mirë, Ermal Mamaqi, Albano apo Jul Deda? Edhe njerë, unë personalisht, duke qenë se kam qenë që në Gjenez, për Albanon, dhe më thënë, Jul Deda, Ermal Mamaqi kanë ardhur të bërë në sensin profesional. Unë mendoj që Albano është realisht super aktor. Juli s'ka ngjeni një klasin, ndërkohë mendoj që ti je personaj, super personaj, dhe këtë, të më dhe ndër njerëzit më të dashur në Shqipëri, dhe kjo është për te i batutave që bëjmë në për të ozër. Ermal Mamaqi është ndër personaje, që është akoma më komplekse, ndër personaje më dashur, edhe aftësia e ti për thithur
përtitur njerëz e bën këtë. Hey. Po për ish të vërtetës nuk është kaq i mirë në jetën e vet. Shumë faleminderit. Turo, po ke një pyetje çik me spec. Thuaj më thuaj. Ermir Myftaraj thot, a i gjuan vajzat që fton emision? Ja. Se si të ka parë këj me një sy kështu? Ja. Ja, ka një të fortë, kuri bëja ato intervistat krevat, tani po ta vesher kam dal nga krevati, le ato vetëm, sepse njerëzit mendonin që ishim realisht në krevat dhe pse i fike kamrat ta kur erdhi pjesa e gjumit, në shkujti njerë. Pse i fike kamrat më burna, le ta shohim deri në fund. E mendon të tipi bravo, dhe se do rinim në krevat. Jo, nuk i quaj femrat, se e para nuk është vendi njerë, e dyta se s'ka më ushu. Ure, pse s'ka përmesh ku ju naza fejese më bërë? Nuk e di. Se ti e kështu edhe i sektorit. Ka, ma, ka. Ka? Ka. Më sa di unë ka. Unë jam martu direkt, pa e feju. E jam buri martu më për pakum, që që s'më lejohen të gjera. Oke, këto. Ishim pytin nga Facebooku. Atere! Do të ndjekim një insert që kemi përgatitur me shumë dashuri për grupin Produkt 28, për Turin, Albanin dhe Fabin, se si sillen ata në qofë si a heq muzikën dhe i vë një dublim. Ndjekim dhe këtë e në studio. Një, dy, tre, katër, pesë. Katër, pesë, gjashtë. Fu! Kusha më shërë? Fu! Ku di unë? Kusha më? Jo, se di. Fu! Qa pëndohë dhe mua? Ti e di? Me qëndrojnë atë pantalona. Ka një riri. Ja, ja, ja. Kam, s'kam. Wow, wow, wow. Miau, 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 miau. O Turo, i gjatë që kete koka. Pam, pam, pam. Tarak, trokasi më prap. Nga një tërë që më hapet e më mbyllet prap. Ajo më e posh më ngre prap. Lërë posh. Unë janë ku jam. Trokas, bam, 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 bam. Trokas unë prap, në një dërë që më hapë dhe më bëllet prap. A ju bëhet posh më ngre prap lar. Unë janë ku jam, trokas, bam, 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 bam. Jemi me Turian Hyskor! Erbanda Mashin! Edhe publikun e Zing me Ermalin. Jemi gati për tua të lojën. Fej e gotën? Fej e gotën. Feje gotën. Atëherë, loja, okej, qetësoni, qetësoni. Loja funksionon në këtë mënyrë, po e shpjegoj për gjithë ata që nuk e dinë. Ne do, ky është ujë, ujë, kalamaja, ky është ujë. Ne do e pim, do e vendosim gotën këtu, do ta godasim me gisht dhe gota duhet bjerë përmbys në tavolin. Dhe kështu, kur bën gotën e parë, të dytën, kush e mbaron i pari gjithë lojën, fiton lojën e tjetrit. Ishte një shpjegim absolut. Yeah. Ate, jemi gati për të luajtur? Më fal. Ma shpjegove edhe një herë tjetër? Jemi gati. Hajde, hajde. 3. Po kur fillojmë, kush ta thot 3 2 1? E them unë burr. A e thua ti? Jam në konferencier orkestrës i koncertit. 1 2 3 fillo. Problemi i madh imi është mbi ujin. Je shumë i lodhur, je shumë i lodhur. What? Si e bën? Si e bën? Gati për finalin e madh. Po të lash vjetë, të lash vjetë. Ishime Turian Hyskor.
Do kthehemi të shtunën e ardhshme. Natë mirë, Zoti ju bekoftë të gjithëve. Natë mirë.